Vazhdojnë të intensifikohen, vazhdojnë të konsolidohen, besoj që edhe takimi i sotëm mes dy krerëve është një provë e qartë. Suporti ndaj kandidatëve të dalë nga procesi i primareve të 61 pabërasë dhe një lloj dallimi është maksimal dhe nga ana e strukturave të Partisë Lirisë dhe sigurisht që edhe listat për antar të këshillave bashkiake janë pjesë e të gjithë marrëveshjes politike të nënshkruar përpara pak muajsh mes këtyre dy forcave politike. Pra kjo skem ka qenë pjesë e marrëveshjes, nuk ka diçka tjetër. Absolutisht, besoj është e qartë, nëse është e nevojshme për dikë tjetër që mbase nuk ka informacion ta hapi dhe një marrëveshjen, suport maksimal për kandidatët e dalë nga procesi i primares dhe sigurisht që suport maksimal dhe për gjithë antarët ose kandidatët për të qenë antarë në këshilla bashkiak. I kemi parë ne si Parti e Lirisë, i kemi parë këshillat bashkiak si një rikthim të demokracisë për shkak të një ose më mirë them për shkak të një pushteti vendor monist për jo pak por 4 vite, i cili nuk ka qenë as transparent me qytetarët, i cili nuk ka dhënë llogari për as edhe një ditë dhe praktikisht është i panjohur për të gjithë qytetarët e të gjitha bashkive, të cilat mos e harrojmë vetëm përpara pak muajsh ne morëm një lajm që nuk është as pak i mirë, 21 bashki të falimentuara. Dhe vetë mos prezenca e opozitës në këto këshilla është një nga arsyet në fakt. Kështu që besoj që rikthimi në këto këshilla vendor, e para e punës do të shohim edhe një herë mungesën e transparencës. Pra vetë opozita do të ketë një rol shumë proaktiv në të gjitha rishikimet e të gjitha procedurave që